Nga data 15 qershor në komunën e Ulqinit janë ndaluar punimet ndërtimore, në disa raste nuk është zbatuar vendimi, duke u arsyetuar se janë në përfundimin e sipërm, deklaroi kryeshefi i policisë komunale Milazi Mustafa dhe shtoi se policia komunale do të ndërmarrë të gjitha veprimet zyrtare në pajtim me kompetencat e saj sa i përket zbatimit të plot të vendimit të lartë përmendur, edhe pse në përgjithësi ky vendim është duke u respektuar. Po, dhe kjo është aktuale, mirë po, mas datës 15 qershor, ka pas disa punime, cilët ato në janë nënku që janë në përfundim e sipër, kështu që sot për sot, nuk thamë që nuk punohet, por aq sa dim na shkojmë, bajmë dënimet dhe bajmë mbyllin e objekteve. Kemi në cilat hapësira, në cilat vene janë të ndaluar punimet? Në komplet, në mëhën, komunën Ulqinit, komplet janë të ndaluar punimet ndërtimore. Kështu që jam i knaqën me punën cilat e respektojnë edhe si përmarës të ndryshë. Zbatimi i orarit të punës mbaret nga veprimtaria që kryen një subjekt. Tregtia, leje pune kanë nga ora 6 deri në orën 24, Asnjë market nuk ka leje pune pas orës 24, shprehet i pari policisë komunale Milazi Mustafa. Se përket orari punës në komunën Ulqinit varet prej veprimtarive të cilat ato kryejnë. Tregtia e ka për orës 6 mëngjes deri në orën 24, domethënë asnjë mini market apo supermarket nuk mundet me punu mas orës 24 të mbrëmjes. I kemi 2-3 rastet në cilat kanë bënë një kërkes për shtyrin e orarit të punës, ne duhet me dhanë një mendim, a pengojnë ato në të zonë cilat ushtrojnë. Ne kemi dhanë ndoshta një mendim që mundet ndoshta me shtyrë për 2-3 orë veprimtarinë e vetë, por sot për sot, deri në orën 24 është tregtia. Sa i përket orareve të punës së objekteve hoteliere, po ashtu varet se ku e zhvillojnë veprimtarinë. Në zonën e urbanizuar, me vendim e kanë të lejuar të punoj deri në orën 1 pasnate. Sa i përket objekteve hoteliere, atyre varet prej llojit se ku e zhvillojnë veprimtarinë. Nëse veprimtarinë e vetë e zhvillojnë në hapsinat ku gjendën ndërtesa, sipër, domethënë ku ka objekte banimi, ajo në orën 1, domethënë mas mesnatë, deri në orën 1 mund të punojnë. Mas orës 1 nuk mundën të ushtrojnë veprimtarinë e tyre. Objektet të cilat në lokalet e tyre lëshojnë muzikë, këtë vit po ballafaqohen me probleme të shumta. Ato nuk mund të marrin lejen e punës për të ushtruar këtë veprimtari pa pasur të instaluar limitatorët, të cilët vendosen në autoparlante dhe mbasin lartësinë e zërimit, ku lejohet 65 deri në 80 decibela, varësisht nga rajoni ku ndodhet lokali. Sa i përket muzikës, si mjet kemi një problem për shkak se nuk mundën të fitojnë lejen pa pasur të montum limitatorët, janë cilat vehen në altoparlante që ato që matën kjo zhurmë matët me decibela, cilat mos ta kalojnë atë nivelin cilë është me ligjë, edhe aty mvaret ajo 65 dhe në 80 mvaret prej rajonit ku gjendet. Kështu që mënoj dhe në fund kësa javë, ne kemi bënë kërkesat në kanarë prej personave, pronarëve, cilët kanë dëshirë të ushtrojnë veprimtarinë, kështu që dhe ka fundi kësa javë, besoj dhe shpesoj që të vëmë disa objekte cilë me të vërtet janë ma urgjente që ta kryjmë. A dhe në fund korrikut kanë me qenë kryjmë gjithë ato që dorë me ushtru veprimtarinë e vetë. Në mënyrë që mos të vim se denimet sidomos për muzikë janë shumë të mëdha dhe na jemi në nisë, janë dënime në varet a është regjistrum si SHPK apo si SUR, DO, duhen apo SUR, shtu që vinë prej 1.100 euro dhere në 300 euro. Kështu që besoj si edhe këto kanë kena me te i kalukët. Deri me sot nuk kemi pasur, përveç një rast që kemi pas
për të kalimin e orarit punës muzikës, kështu që bileje dhe falenderoj në zbatimin e orarit orës një, cilët e kanë të nalën, kështu që muzikë mas orës një, sidomos në vendin e frekuentume si Shërana, nuk kemi. Mustafa tha se deri në fund të korrikut do të pajisen me leje pune të gjitha ato subjekte që janë drejtuar me kërkesë për të ushtruar këtë veprimtari. Dënimet për muzikë janë shumë të larta, mbarësisht se si janë të regjistruar, prej 300 deri në 1000 euro.